Pas super skinës romantike të bura Zemanit dhe Donald Vishajt, live në emision, të gjithë besojnë se deklaratat e adhiu që kanë lënë të kuptojnë se ka diçka më shumë me moderatorën, në fakt që në kanë vetëm një ëndër e ti. Për të qenë në hap me showbizin vendur, bëni subscribe kanalin Viz. Për borën bëj 10 vite burg, e shumë e shumë deklarata në publik, atë dhe u i hedhi poshtë në intervistën e fundit ku shpre. Sësht as marrëdhënie miqësore, sësht se kemi krijuar shoqëri aty. Kam respekt kur rastisin të flasin, si je a je mirë. E vërtita është që e huqa unë nga Instagrami, e huqa dhe vitën nga jo. Po që edhe atë për t'i mbyllë këto një herë mirë. Por mbrëmjen e djeshme, pasi pas skenën e burës dhe Donaldit, i ironizoj me një herë me një Insta story për të cilën u pendua shpejt. As që mbaroj sezoni i dasmave, shkruan të atë dhe u kras videos ku po kërcente.